Ka disa orë që kanë filluar zgjedhjet lokale në 4 komunat veriore të Kosovës, por pikpyetja është se si do të jetë siguria gjatë kësaj dite. Për këtë temë do të flasim me ekspertin e sigurisë, zotrin Nureddin Ibishi. Zotri Ibishi, faleminderit për kohën. Na tregoni ju lutem si ka nisur dita në 4 komunat veriore ku po mbahen zgjedhjet lokale të jashtëzakonshme. Pra, zgjedhjet në 4 komunat e veriut me 19 vend votimi kanë filluar në mënyrë qetë, duke pas parasysh zbatimin e planit operacional të policisë, pra mbulimin e terenit edhe në vend votime, po edhe në pjesë urbane, rurale edhe në rrugë qarkullose. Kështu dhe i thash nuk kemi. Mendoj që pra establishmenti sërb në Beorat ka rritur që në përmes listës sërbska po edhe të ekstremizit sërb të bëjë trusni dhe kërsnime e ta minimizoj daljen e komunitetit sërb në këto zgjedhje dhe kjo është aja para që duke që situata do tjetë e qetë, do shta me eventualisht me një incidente sporadike, po janë mase pas që ta po logarisin se kanë arrit ta minimizojnë daljen të duke i kërsnuar, pra tash rasti i fundit do shta edhe i tërheqjes të Zotit Jablanovic, pra njën pik 11 kandidatve, tash mbesin 10, pe i tyre pra edhe një e komunitetit pra sërb për kandidate për kryetare të komunës Zeçanit. A do të qëndroj duar kryeq lista sërbe, karshi zhvillimeve të sotme? Si e sheni ju? Po, mendoj që nuk e të rejtë duar kryeq, ajo veç është deklarue me kërsnimet vazhdueshme për ata që eventualisht tentojnë të dalin në votim. Do të vazhdoj tash edhe në forma tjera, edhe nëse përfundon këtë kjo situatë e qetë, të pas parasysh vetë mbulimin e terenit dhe prezencës onë të respektabile të onë pjestore të policisë Kosovës, po dhe organizimit të KQZ-s në këto vende, por ata do të fillojnë të trumbetojnë, kinëse për shkak dhe onë vetë mos daljes të pjesëtarëve të komunitetit sërb në këto vend votime edhe në përzgjedhjen pra të kryetarëve të këtyre 4 komunave të Kosovës. E dim se janë caktuar një palë zgjedhje të tjera të 18 vjetorit dhe janë anulluar për incidente të ndryshme. Personalisht, çfarë mendoni, a është dashur që të mbahen këto zgjedhje? Personalisht, vazhdoj të mendoj që ndoshta më mirë ka qenë të shtyhen, sidomos pas takimit të radhës që do të jetë pas marrëveshjes së Ohrit, pra takimin në Bruksel i nivelit të lartë me përfaqësues të dhënë të Kosovës edhe të Serbisë, ku do të jenë vendimet e mëdha, normale kërkesat e sërbëve që janë ekstreme për bashkinë e komunave, ku ta dhjune, por mendoj që janë çështje për cilët drejtim e Sipër, apo në zgjedhje Sipër, do të ishte edhe vazhdimi punës me komunitetin sërbë në këtë pjesë dhe mësë atyre, jo listës sërbëska edhe jo atyre ekstremizve që janë dirigjumë prej presidentin në vendit Qin Vucic, do të kishte arritur që kjo prezenca, po kjo dalja në vendvotimin komunitetin sërbë tjetë më e madhe. Kemi parë po ashtu edhe pjesëtarë të KFOR-it që po qëndrojnë tek vendvotimet dhe janë në numër më të madh se zakonisht. Sa ka rëndësi për mbarvajtje të zgjedhjeve dhe prezenca e ndërkombëtarëve? Por asë përket rendit qetësisë dhe sigurisë publike, vetë KFOR-i është deklaruar, autoritetet e KFOR-is është kompetencë e policisë Kosovës, edhe ajo vazhdon ta menaxhoj mirë gjendjen në 4 komunat veri. Pra nda ta ndoshta janë prezent vetëm përshkak të monitorojnë situatën, jo edhe përshkak të kompetenceve që kanë në vendvotime, apo për mbajtje në rendit dhe qëtsis publike që është detyrë e policisë Kosovës. Faleminderit shumë. Respekt. Ishim në intervist me ekspertin e sigurisë, zotrin Nureddin Ibishi.